동호대금 업무에다 주지야. 몇 수비 있어? 오그레이 쇼군. 딱이네 전에. Nikolfe. Robert. Mirko. Mira, pro Jack Ted. Ai, se bene conosci. Sen zinifle doğru yaşadık. Moşu diç kayış kakış yürü kaba viya. Sen logarin de ben simukan var kontabili istiğine etiyen malı mükçür tüyür hatta devlete malı. Garant. Bu ki kütü kontabili istiğine paska. Ya. Mfalni, hoc. Hoca. Burada. Çüş bu del hesabı. Spon del mir, spon del mir. Ya. Eçkayı tu bu hesabı pırzı. Jam të i bon e sop në që dy jam ma shumë ko burra a gro. E, që shpëdol? Ogjë, që shpëdolin kështu a ma shumë burra a gro? Si pas e sopit tem, ma shumë pëmdolin gro se burra. Që? E pse? E ndash me ditë pse, të i po dësene, edhe të i një dësene, ku pisho gro që ju rrihin gujës juve burra, edhe dë burra që i në gujnë grotë, ma shumë po ndolin në teftirë grove se sot burra. Su që unë që tash pishly që ta burra që të që krejt, e pishes në teftirë grove, po... Të më thonë është i tënë, mës më ndërprej lafin e mës më më shënë është i tjere. Hajtë se nuk u bonomi, kush ke kuj panjofshën, kush me një hajtë sërë, kush me një hajtë sërë, po goli agimit një agim, hajtë. Edhe, ohoho, vëllaj që kjo gruhe, është sa shtatë burra, këton për shku që kënë të burra, kënë të burra, që ta kush kënë që ta? Oh, këta, krejt në teftirët grave. Po s'pedi ku po jesë vetë. Këta që hinë në qëtash. Pe diku për jes vetë. Nësha zote, edhe onë bëllë pak burë për jes pelon që kënë fundë për viti.